Më bëhet qefi që të gjithë bëjmë dakord që spaku është i kapur. Është i kapur nga Amerika në këtë rast, nga Departamenti i Drejtësisë Amerikane. I njëjti Departament i Drejtësisë Amerikane ka dhe akuza nga Trump i vetë që është i kapur nga këto. Po zuam të futemi në këtë teori. Trump i thotë që është kapur nga Soros. Sigurisht. Ti thuaj që spaku është kapur nga... Pra s'ka asgjë të pakapshme. Që finalja është Soros i prap. Po mund të jetë në një tjetër aty, po gjithsesi mund të jetë, se di, mund të jetë Blinkeni. Po themi kot tani. Gjithse mund të jetë Yuri Kim, zonja. Ideja është i kapur dhe ky është një lajm që na gëzon shumë se me këto klishet që jo po drejtësia e pavarur, jo po spaku i pavarur, këta janë budalliqe që njerëzve u themi kot dhe zuhet u themi. Tani a është i gjithë i kapur apo një pjesë e tij e kapur nga Amerika dhe një pjesë e tij e spakut pra, po dhe gjykatë së posaçme është e kapur nga majoranca. Unë këtu besoj dhe kam thënë në studion tënde që ka një pjesë që nuk është kapur plotësisht nga Amerika, pra. Ky takim nuk është thjesht për të mbështetur ata, por ky takim është për të kapur dhe të fundit që është si kapur nga majoranca. Që si ka lëshuar rama akoma. Ky është qetësimi i Departamentit të Shtetit dhe i zonjës Yuri Kim. Tani sigurisht që po bëhen lufta po bëhet e madhe, lobimet po bëhen të mëdha, sepse ka akoma në lojë arrestime të mëdha. Së pari njëherë këtë trup është shumë e rëndësishme dhe për mua më vjen keq që kanë udhëtuar të gjithë bashk. E para kanë lënë vendin për një javë pas pakun që është dëm edhe e dyta zotimi në avion. Larg qoftë po të binte avionin për shkakun. Kjo vlen për udhëzesit e shtetit. Tani dhe mund ta themi se ata kanë ardhur shumë dëshë. Dëmi është më në këtë rast. Larg qoftë po të binte avionin për shkakun do kishim ngelur pas pak dhe Shtetet e Bashkuara mezi do fillonin nga e para të gjenin.